kanë realizuar tashmë deri tani, dy show, Princi dhe i Varfri dhe Krip Mjaltëzat, dhe suksesi arritur ka bërë që këta fëmijë të dalin tashmë në një konferencë për shtyp. Këtë herë subjekti është një show i ri, Planeti Krip Mjaltëzat, shmaqja që do të vi për të gjithë fëmijët pranë tendës së cirkut të Tiranës nga data 29 prill. Me që ne kalamajt nuk dalim shpesh në televizor, vendosim që të vim tek lajmet. Planeti Krip Mjaltëzat këtë herë ka mysafir artistë njohur që krijuan për ne. Dancja, aktrimi, kënga, cirku, dekori, kostumet janë shkrirë në një histori të vetme për ju. Ky show është nga ne fëmijët për të gjithë familjet. Në skenë në këtë show muzikor do të zbresë shkuara e ardhmja, aventura e largët, magjia e të tjerë. Showi ngjan një tragedi artistik që i merr spektatorët drejt ishujve të frikës, të çuditshmes, magjisë, ngjyrave, muzikës, traditës, botës së palindur. Pra, showi prezanton fëmijët me ato brigje që jeta do t'i servir ose ndoshta jo, por vite më pas. Edhe njëherë, ky show realizohet nga Sirea Film, një qendër artistike e themeluar në vitin në 2003 në ndrejtimin e regjizorit Leonard Bombay. Këtë herë stafi krijues është zgjeruar së tepërmi. Ai përmbledh emrat më të shquar të artit dhe të kulturës në Shqipëri, me regji të Emma Andreas, kompozitor Kristi, skenograf Ilia Xhokaxhi, si dhe me pjesëmarrjen e disa prej emrave më të njohur të muzikës shqiptare, si Eranda Libohova, Mariza Ekonomi e të tjerë.